Maqedonia e Veriut shënoi 29 vjetorin si shteti pavarur dhe sovran I shpallur me referendumin popullor të vitit 1991. Festimet e përvjetorit u mbajtën këtë të martë në Shkup, nën protokollet anti-Covid, me një numër të kufizuar pjesëmarrësish dhe me distanca e masa të tjera parandaluese. Në ceremoni morën pjesë kryeministri Zoran Zaev, ndërsa presidenti Stevo Pendarovski ju drejtua qytetarve me një mesazh virtual. Pavarësia dhe vetmia nuk shkojnë së bashku. Sot në festimin e 29 vjetorit të pavarësisë sonë, atë dhe ujnë ka mëse shumë timishë dhe falsaj, këtë vit kokë-lartë, të lirë dhe të hapur ndaj botës e festojnë pavarësinë. Por kreu I opozitës Maqedonase, Hristijan Mickoski, vlerëson se vendi shënon 29 vjet të sprovave dhe rënjeve, me institucione të dobta, krime korrupsion të lartë dhe një popull të varfër. Si pas partive shqiptare, qytetarët shqiptarë ende përballen me hendek të madhë në zhvillimin ekonomik, social e kulturor, krahasuar me bashkëqytetarët Maqedonas. Bashkimi Demokratik për Integrim ndërkohë zotohet se barazia e plot do tjetë themeli I të ardhmes europiane të vendit. 29 vjet më parë, shqiptarët bojkotuan referendumin për pavarësi, pasi edhe në kushtetutën e re nuk zonin të drejta të barabarta. Kushtetuta e vitit 91 përkufizon të shqiptarët si nacionalitete, kurse me ndryshimet në vitin 2001 si qytetarë që përbëjnë 20% të popullsisë.